shkruan Ylli Pata. Deputetin Albati ndoshta se di, ka mundësi edhe Saljani, por tyme në kuvendin e Shqipëris, ka nisur për të mbajtur në posin e krye prokurorit Adriatik Lallon. Bëhet fjalë për dhjetorin e vitit 2017, kur Lulzim Basha nuk ishte armik, e mandatet nuk ishin ndjekur. Por situata ishte pak a shumë kështu. Vonesa në zgjedhjen e KLP-s, Këshillit të Lartë të Prokurorisë, bëhet fjalë, kërkonte një zgjedhje, pasi KLP do të zgjidhte SPAK. Amerikanët e optat dhe europianët than, zgjidhni një prokuror të përgjithshëm të përkohshëm. Adriatik Lallës i mbaronte mandati, por PD dhe LSI kërkoi që të zgjidhte tikun si PPP. Majoranca tha jo, e aty nisi sherri. Madje edhe në panele, Lalla solli stresin, kishtin e mesit, ndarje në panele e ndarje në deputetve, por në fund, tiku nuk zgjidhej më, u zgjodha Arta Marku. Në atë seancë u doq kuvendi me flakadan dhe çizme që Monika Kryemadhi i hodhi Edi Ramës, si që i hodhi sot Flamur Noka, po Edi Ramës, po në thelb si çizme e Monikës, si flakadani i sotëm, nuk i drejtoj Edi Ramës, për opozitës. O të mbrojmë Berishën e Metën, o s'ka opozit, si s'ka, s'ka, si do bëjmë, qa do bëjmë, s'kemi që bëjmë në parlament, të djegi mandatet, po i djegi më pur që na duen, e mirë, i dojqëm. Po pse atëherë Lulzim Basha është fajtor në djegjen e mandateve, kur ai i shkreti ndoshta edhe i futi në kurth, por i tha si mendoni, sepse si Sali Berisha, si Ilir Meta, nuk kanë më alternative e strategji, ata mendojnë vetëm një taktik, si të ndalojnë SPAK, qoft me bomba, qoft me tymuese, por a e ndalojnë dot? SPAK-un jo, por duan të mbajnë në linjë një grup mbështetësish, që më shumë se votuesi janë ndjekës, qoft edhe në TikTok. Logjika e bombave tymuese nuk është e re, u përdore edhe nga Albin Kurti, Ramusha Radinaj kur ishin në opozit, në qeverinë e Isa Mustafës dhe Hashim Thaçit, por ata kishin një kauz, më sakt, dy, demarkacioni dhe Zajednica. Demarkacionin e miratoi Ramushi sa erdhi në qeveri dhe Zajednicën Albin Kurti e bëri më autonome se Isa. Bombat ju kthyen në një bumerang që sipas të gjitha gjasave, vendvendosja nuk ka më kauz politike në Kosovë dhe është një kufom në kuptimin e plot të fjalës. Po këto që hedhin bomba në kuvendin e Shqipërisë, çfarë kauze kanë? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.